ushimet që ju plakim para kohë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Disa prej këtyre ushimeve mund të jeni duke I konsumuar edhe në baza ditore. Në organizëm pasqyrohet kultura jone të ushqyerit dhe për këtë duhet të kemi kujdes se çfarë ham apo pim, në të kundër do të gjejmë veten të plakur para kohë, nëse syt janë pasqyrë e shpirtit, lëkura dhe dhëmbët, janë pasqyrë e moshës son, transmeton të sarë. Në organizëm pasqyrohet kultura jone të ushqyerit dhe për këtë duhet të kemi kujdes se çfarë ham apo pim, në të kundërt kemi edhe pasoja. Por cilat janë ushimet dhe pijet që favorizojnë plakjen e lëkurës duke na bërë të dukemi më të vjetër nga qemi? Ariel Ostad, dermatolog me famë botërore rëndit në faqen e internetit Health radhit 10 prej tyre. 1. Të parat në list janë ëmbëlsirat. Shumë sheqer në gjak dëmton kolagjenin e lëkurës duke e bërë këtë të fundit që të humbas tonifikimin dhe elasticitetin dhe duke krijuar rrudhat. 2. Të dytët janë alkoolet. Përveç sasisë së sheqernave që çliron në gjak, alkooli ndikon edhe në bërjen e një gjumi të parehatshëm dhe s'ka asgjë më të dëmshme për lëkurën se sa një gjumi parehatshëm. 3. Çuditërisht e treta në listën e doktor Ariel Ostad është vera e bardhë. Përmban shumë acide që dëmtojnë smaltin e dhëmbëve. Nëse mendoni se shpëtoni dhëmbët tuaj duke I larë menjëherë pas konsumimit të 2-3 gotave verë të bardhë, gaboheni. Ostad thotë se në këtë mënyrë vetëm sa rritet prezenca e acideve ndaj këshillon që pas konsumit të verës së bardhë të pritet të paktën një orë e më pas të lahen dhëmbët. 4. Mishi I skuqur. Për shumë persona është I parezistueshëm, por efektet e tij në plakjen e lëkurës janë të mëdha. Për t'i minimizuar këto këshillohet heqja dhe flakja tutje e pjesëve të djegura që përmbajnë acide që dëmtojnë kolagjenin. 5. Mishi I kuq. Sa po hynë në organizëm çliron radikalet e lirë që janë dëmtuesit kryesor të proceseve rigjeneruese të lëkurës. Nuk këshillohet eliminimi I ti, por përdorimi në mënyrë të kufizuar. 6. Qoftet dhe salamet. Për të mos folur për potencialin e shqetësimeve kardiovaskulare që mund të sjellin, këto prodhime përmbajnë konservant që në shumë raste I irritojnë lëkurën duke shkaktuar edhe rrudha të parakohshme. 7. Ushqimet pikante. Këshillohet përdorimi I moderuar I tyre. Çdo tip lëkure është e ndjeshme ndaj këtyre ushqimeve dhe për të mos folur që shkaktojnë edhe çrregullime në menopauzë. 8. Shpreha e urtë thotë, gjella me kryp dhe kripa me karar. Dora e rëndë me të në kuzhinë për një kohë të gjatë mund t'ju plak më shpejt nga sa pretendoni. Këtu nuk përjashtohen as ata që nuk e përdorin fare në sallata apo gjellë. Disa ushqime, thotë Ostad, përmbajnë vetë sasi të mëdha kripe. 9. Pijet energjike. Çlirojnë acide që dëmtojnë smaltin e dhëmbëve dhe të shoqëruara me një aktivitet fizik, injektojnë në organizëm sasi të mëdha kripe. Për ata që nuk mund të bëjnë dot pa këto pije, këshillohet pirja me kalam për të shmangur kontaktin me dhëmbët. 10. Limonatat. Ajo që dihet është që të gjitha agrumet shkatërojnë smaltin e dhëmbëve, por në bazë të studimit të Ostad, limoni është shkatërimtari më I madh, e gjejmë veten të plakur para kohë.